Përshëndetje gjithë shikuesve, sot në rubrikën Opinion kemi dy të ftuar, zoti Stefan Pinguli, përshëndetje, mirë se keni ardhur, dhe zoti Sazan Guri. Të dy figura të njohura në fusha të ndryshme, këtë herë i bashkon një iniciativë që ka ndërmarrë për 3 ditë, nga data 9 deri në 11 maj, do të mblidhet në Tiranë një kuvend ndërkombëtar për albanologjinë, e kemi cilësuar ne, në fakt ka një emërtim më të gjerë, vazhdimësia historiko-gjuhësore dhe etnokulturore e shqiptarëve përmes mijëvjeçarëve. Çfarë do të përmbaj së pari ky kuvend ndërkombëtar? Zoti Sazan, mund të përgjigjeni se ju jeni organizatori kryesor. Duke lënë vendin, ne kemi rreth 1 vit e gjysmë që jemi organizuar si një grup dashamirësisht për të ringjallur, për të rievidentuar, për të rivlerësuar, për të ridimensionuar, si duhesh e quajmë, ato vlera të shqiptarëve në mijëvjeçar, që janë sa në fushën historike, aq në fushën gjuhësore dhe në atë dhe më tepër akoma ke fusha etnokulturore. Dhe duke para situatën që zakonisht të rinj, po edhe qytetarë, po edhe populli tërë, po edhe staf pedagogjikësh kanë një farë njohuri të cunguar mbi rrënjët e kombit, mbi rrënjët e familjes, mbi rrënjët e individëve shqiptarë që nuk janë kallama themine në gjuhën e rëndomtë që thyen shpejt, po janë lisa me rrënjë. Dhe ne duam që të sillim ato gjëra që janë të thëna pak, që janë të thëna ndonjëherë dhe keq, po që janë të gërbishuar pak. Për shembull, mund të më jepni një shembull? Po vetë për shembull te ky libri që është Thëniet e harta për Shqipërinë e shqiptarët, i cili përbëhet jo vetëm nga thënie, po edhe nga skica, nga skema, e shoqëruar me skica, skema, figura, me harta, të cilat evidentojnë atë që të huajt kanë bërë për gjuhën shqipe apo për historinë e shqiptarëve. Shpeshherë kur vim neve zakonisht turistat i adresojmë nga bunkeri ke Mirësia Rendi deri ke bunkeri përballë Rognerit, ose i adresojmë nga xhamia deri te kisha, dhe vetëm kaq e mjaftojmë turistin, ndërkohë që Shqipëria apo nga pikpamja etnokulturore apo historike gjuhësore ka vlera që të tjerët kanë folur me shekuj. Ndërkohë që në shkolla e cëngojmë pak, për shembull, le të marrim kulturën e Komarit. Kultura e Komarit për 80 hektarësh apo më shumë akoma, në qoftë në librat tanë trajtohet me gjysfaqe, por në librat e shteteve fqinj, si Kroaci, Serbia apo Maqedoni trajtohet me 20 herë apo 100 herë më tepër se kaq. Po të marrim që thuhet që për shembull, me të kuptojmë shembull që gjuha shqipe nuk ka asnjë fjalë të rrjedhur ose të shkruar në ilirisht. Ndërkohë, vinë studentët në Apolloni, në Berat, në kishat e Beratit apo të Shqipërisë e tjerë, e thonë, ore, qoftë ti shpreh që kjo është e këtij shteti, ku është kultura juaj, ku ju e keni, dhe ne kur vim ke juve, ne vim të mësuar nga historianët suedez apo europian, dhe dim kush jeni ju, dim që do të thotë që mbretëria e Ilire nga viti 760 deri në vitin 6 u pushtua etj, është një mbretëri që jetoni me dy perandorive të mëdha. Dhe kjo, shikoni një mundësinë të që mos gjuha elene është një gjuhë ilire. Edhe fakte dhe artefakte që gjuha shqipe e shkruar nëpër pllaka vari, po jo pak, janë 9.000 pllaka etuese që lexohen shqip, po pllakat e sumerëve që janë 99.000 të tilla për 99 vjet, nga vitin 1911 deri 1999 që i morën amerikanë dhe i lexuan me anë të shqipes, sepse një fjalë sumere, thotë kimrologu i madh, inxhinier Anastas Shuke, kur e përkthen në gjuhë të huaj do 3 jeshta, kur e përkthen në shqip është fjalë për fjalë, gru, gju, tok, shar, pra malet e sharit ose shara që sharon Jupiteri që është shari e tjerë. Pra, të gjitha ato terma që janë terma bazë të popujve bazik të viteve 4.000, 5.000, 3.000, janë terma gjuhësie që ndërtojnë dhe ndërtojnë dhe njerë dhe ose e plotsojnë ose e zanafillojnë një fjalë sot perëndimore. Kjo është kultura më e bukur që ky popull e ka, po duhet ta lehtësim tepër. Tani, kam një pyetje, natyrisht do kthehem prapë te kjo pastaj, zoti Guri, se në çfarë niveli do të jenë këto ligjërata dhe këto diskutime. Zoti Guri, jam shumë kurioz, ju si hyt në këtë çështje? Besimi se gjuha dhe historia jonë është e vjetër dhe e provuar në disa raste, edhe e lexuar kohët e fundit, na ka shtyrë që të studiojmë të gjithë këtë qëndësi dhe konstatojmë se janë lënë harres goxha figura shumë të mëdha të historiografisë, të gjuhësisë, të cilët me dashje ose pa dashje
janë sfumuar dhe ne kemi në plan që t'i nxjerrim në evidencë. Këta njerëz kanë shkruar jo vetëm disa të vërteta, por disa argumenta për cilët neve na kanë shokuar. Flasim për një grup siç janë Spiro Kondo, për shembull, që besoj se është i njohur për ju, ose Zef Katapano, që është një nga albanologët më të mirë të Italisë, ose Dimitër Pilika, një nga shkencëtarët më të mëdhenj, i cili është i fshehur, është i plorosur edhe i zhdukur. Nuk po flasim për Gjej Zhen, Matej Saref, që është sot dhe i gjallë, ose Nikos Theolos, të cilët janë kolosër, të cilët nuk i dëgjojmë as i shohim, por po ti lexosh ata, konstatojmë se kemi një histori të pazbuluar dhe disa të vërteta të cilët ne kemi qejf t'i themi në këtë kuvend. Tani, zotë Gur, edhe njerë, këto janë diskutime, pohime, debate që kanë qenë shumë të ndezura në fakt në gjithë dekadat e fundit, por janë konsideruar gjithmonë të një niveli parashkencor, ata quaj kështu. Asgjë s'ka nga Akademia jone shkencave, s'është kuptuar kur nëse këto janë vërteta shkencore apo janë dëshira për të pasur ne. Tani sa serioz është ky kuvend që u mbidhni? Kush do dalit flasë aty? Çfarë vlere shkencore do të kenë referatet që do të mbahen atje? E para një që neve nuk i kundërvijemi akademisë, për kundrazi një bashkëpunim shumë serios me institucionet universitare, siç është e parashtruar dhe në dokumentet që kemi përgatitur. 4 universitete akademike, nuk kemi nga ata që themi që historia fillon këtu, kemi të bëjmë një histori tjetër, ju e keni thënë gabim absolutisht. Ne pretendojmë që mund të për shkak të një bashkësie individësh, qofshin ata që janë të fundit që diturinë e kanë me anë të Lautës apo me anë të Epikës, janë të fundit Brest, 60 vjeçar nga Puka, nga Marsia e Madhe, nga Dibra e tjerë, janë të fundit, ne i grumullojmë këta. Po është një grup i madh njerëzish që jetojnë pranë bibliotekave. Nëse një akademiku jon i duhet vej 2 javë, çfarë mund të marrë për 2 javë, që është një kosto publike, ndërkohë që ne kemi njerëz të shpërndarë që janë nëpër muzera, që jetojnë pranë Romës, që jetojnë pranë Vatikanit, pranë Torontos, pranë New Yorkut, pranë Harvardit, të cilët bëjnë prurje që këto një vit e gjysmë që ne jemi marrë me organizimin dhe na vijnë prurje të shoqëruar. Ne këtu kemi një zonjë që ka ardhur nga Vjena, ka thënë që është gjutare dhe edhe ajo me drejt thot, si ka mundësi që mua më duhesh të mësoj gjermanishten që të kuptoj që si janë marrëdhëniet e ilirëve me gjermanët, me Austrian apo me pjesën veneciane, me pjesën e japikëve, me sapët në Itali, por pse duhet mësoj gjë kur fare mirë këto gjëra mund të ishin thënë që në shkollat që jemi ne në shkollat historisë. Po si ka mundësi më vllai gjithë? Unë e kam breng të gjedi. Si ka mundësi që një Ciceron që del me shkollat e sotme, edhe ai i thotë që kjo kultura e shtetit qinj, kultura pse ai ishin gjithsej e pyet Suedezja, po qinj ishin gjithsej kolon që erdhën. Po ka mundësi ata qinj gjermanë të vinë në Stockholm dhe të bëjnë një histori tjetër suedista, kështu që edhe në atë kohë, ku është populli shqiptar, që keni një mbretëri të shkëlqyer, ku është kjo gjuhë laboratori, si ajo latine, si ajo helene, që për pas disa shekuj këto gjuhë u zhdukën, dhe kjo popull gjuhë vulgare, le të them shqipen gjuhë vulgare apo ilirishten, dhe kjo mbjeton dhe edhe ka vazhdimsinë e saj, po mirë, ç'është kjo kulturë etnokulturore, siç është gjubleta, siç është xhamadani, siç është veshja mirditore, veshja e asit, kur thot e madhe Linda Spaiu, që veshjen e asit të vijë etnografi më i madh i botës nuk e analizon dot. Pra, veshje që një popull e bën me një tuit 10.000 vjeçare. Këtë veshje, kjo veshja e mirditores, veshja e nusërisë, është një veshje e tillë që ka kozmogoni, ka zog kosmik, ka zvastikën, ka shenjën e diellit, ka shenjën e enës. Pra, gjitha ato të vëna me kaq kujdesi, ku një institut i francez i duhet 6 vjet që ta bëjnë nga e para këtë veshje, në sakto e bëjnë 6 ditore për 6 ditë. Pra, vlera të tilla ku juaj vjen, qoftë bën 4.000 euro, ti mundohesh nga Tirana që të vesh ta blesh rrobën e Beratit në vitin 1700, ta blesh për 4.000 euro, dhe ajo e shet 20.000 euro, ke një shtetas juaj. Më thoni sot tek sheshja Vlir Rustemi, ishin 20 lautat më të mira shqiptare edhe vete një shtetas tjetër në kufshit tanë verior, le ta themi së sekret, një shtetas serb, edhe vete i ble ato 20 lauta, i ble pa pyetur pa bërë pazarti, edhe ble gjitha për ta zhdukur si vegël këtë laut, sepse është ti mund ta prodhosh sot lautën. Është tjetër gjë kur e prodhon rrobën si zonja Linda Lira Sulej, e prodhon sot rrobën tradicionale dhe tjetë gjë ta kesh të trashëguar 200 vjet, 500 vjet e tjera tjera. Pra, shikoni sa gjëra ka që edhe po të ketë objekt personal i një individi, neve mund të bëjmë një rregull
edhe t'i lutemi qeverisë në formën e një kërkese rezolutë që del nga një kongres rezoluta që edhe objektin personal privat ky shtet duhet ta ruaj, duhet ta ndaloj, duhet që tavanet e Beratit mos shkojnë në të shitën në një shtet qind, po etj. Për çfarë gjëra ka ky popull? E pa numër, sa është gjithë Europa me trashëgimi historike e ka vetëm ky vend. Po, E thash. Jo. E thash. Jo. Sa ka Europa di? Sheshja arkeologjike i ka vetëm ky vend. Sa ka Europa ju po thoni që ne ndër vite që në Vegjëlie deri tani e pas kemi mësuar në mënyrë të cunguar historinë e kombit tonë. Po patjetër, ata shaftin e Komrit. Juve thatë ndërkohë që keni studiuar gati një vit, nëse e kuptova sakt. Jo, unë kam studiuar 44 vjet të punë. Jo. Po një vit kam që përgatisim me zotin Pimli, për të ngritur në këmbë këtë kuvend. Televizje, po. A ju ka mjaftuar juve kjo kohë? Po 44 vjet punë, ku nuk i mora librat e mi, 3 librat historik, bashkë kemi ndër që larë këto vitet e fundit, po 3 libra historik, Misioni i Shqipës dhe i Shqiptarëve, Sqit Roki me lenishtën, latinishtën, anglishtën, 40 vjet anglisht folsun, bile kam dhënë mësim anglisht, edhe nuk e kuptoja dot që po të heqësh Roken e 4, gjuhëve të perëndimit, Roken e 3, Roken e 2, ajo që ngelet nuk ekziston gjuhën e tyre. Dhe këtë spunto malla kur studiova juridik para 7 vjetësh, edhe drejta romake ka 200 fjalë shqip. Që duhet drejtës romake me fjalët e drejtës vjetës zakonore? Pra, ka ekzistuar drejta vjetës zakonore që e morin 12 tabelat greke, pasaj vjetën 400 jurista romak që shkuan në Athinë, morën 12 tabelat greke, këtyrën drejtë romake, dhe ati ekzistonin fjalë shqip koze turpe. Kapar është e ka parën dhe sa ti të mjapësh borxhi që më ke. Pra, këto fjalë nuk ekzistojnë në gjuhën vulgare, latine apo helene, po ekzistojnë do të thotë që drejta vjetës zakonore që ka kanuni në mënyrë perfekte ti, ku ka kanuni ka dhe pensioni, që qoftë Bismarcku, pensionin e shpikur 1878, e kanunin e ka shpikur 10 vjet përpara që një grua duhet të mëgohet do të i siguros gojën, bukën e mëgohet, më bie ajo, mëgohet, kur ajo ngelet e ve, kur burri i është vrarë në luftë apo etj. Pra, pensioni me kanun i sigurohet qytetarit tuaj të paktën 2 vjet përpara apo si 1 vjet para Krishtit, ton 3 vjet. Pra ju do të shpërndani informacione edhe për gjuhën shqipe në këtë kuvend kombëtar. Kemi zotin me Metelez. Dua të dite diçka, duke qenë një kuvend ndërkombëtar. Kush do të jetë i ftuar dhe kush do të referoj? Dhe çfarë do të referoj? Sigurisht qëllimin kryesor e kemi që të vëmë lëvizje të gjithë të masë intelektualesh, të cilët kanë prurje shkencore mbi gjuhën, mbi historinë, të cilët ne pothuajse nuk i njohim. Bunkerizimi, s'po themi akademisë, mos flasim për akademinë vetëm, po të këtyre intelektualëve, të cilët janë të fshehur pas atyre rrogave të tyre dhe pas një koncepti goxha të vjetër, dhe nuk bëjnë asgjë të re, bën që të gjithë kombi jon pothuajse jemi të pa kulturuar ose me një etik shumë të ulët të shkallës së njohjes së historisë tonë. Dhe konkretisht, neve duam të bijmë këta njerëz, të cilët i kemi qemtuar, që janë nga Kanadaja, nga Hollanda, nga Italia, nga Vjena, të cilët do vinë, do referojnë në mënyrë të hapur, dhe nuk është qëllimi për të bërë një shkencë të mirëfillt dhe për të bërë një debat shkencor të mirëfillt. Ne e kemi gjysë enciklopedike këtë lloj kuvendi. Për arsyeën e thjeshtë se nuk duhet të hapim debatin që në fillim, ne duhet të ngacmojmë mendjet atletare, të rrisim ndjenjën atletariste dhe mbi ata shkencëtarë të cilët janë mbyllur në ato bunkeret të tyre, duam t'i hapim, t'i thresim ndërgjegjes tyre në atletare dhe të arrim që të njohim të paktën, të rrisim transparencën e të vërtetave edhe të viteve të fundit. Ne kemi 180 vjet historike, gjithmonë. Historike, ne kemi 180 vjet me historinë greke që nuk e di njeri në çfarë raportesh kemi qenë me ta. Vetëm i njohim si grekët njerëzit më të mëdhenj të botës dhe ne shqiptarët njerëzit më të humbur të botës, kur kemi një histori pothuajse të përbashkët, kur grekët, shqiptarët, mbas dhe italianët e jugut jemi po një popull. Dhe ne duhet ta vërtetojmë këtë punë nëpërmjet edhe gjuhës, e cila është pothuajse e njëjta, gjuha parë ose gjuha barbare e dikurshme, është e vërteta e gjuhës tonë, e cila ka ngelur si një relike shumë e bukur, të cilët ne duhet ta vëmë në evidencë. Shoqë më kujtuaj një moment, lutem. Për shembull, ne themi që Tirana është e viteve 1616 që erdhi këtu nga Teherani me shpatën në dorë, formoi një xhami, një kishë e tjera. Ndërkohë,
që Tirana, maksimumin e qojnë deri ke vitit 200-300 që ka thënë Ptolemeu i madh. Ptolemeu, duhet thënë që Ptolemeu është një nga dinastia e 300 vjetë që Aleksandri i Madh la kur u kthye nga Himalajat apo kur u kthye nga Pakistani, la 12 princera apo mbretër ilir, Aleksandri 12 njerëz të tij të besuar. Dhe një nga ata ishte Ptolemeu. Dhe në momentin që Ptolemeu kemi rastin që tha që Tirana thaj, ose Albanop, ose Tirana e përhumbur në vitet 150 pas Krishtit, por na shtën vetëm gjysma, që Tirana i përket një qyteti Albanopolisit i përhumbur, po ndërkohë gjysma tjetër e fjalisë unë zbulova. Krenar, edhe jo krenar, se është fjalë shumë egoiste, u kënaqa, do të thënë që ai thoshte që të kujtonte një qytet të lurzuar të viteve 400-500 para Krishtit. Mirë, pastaj zbulova që ky Albanoi i 400-500 para Krishtit, që është Albanopolisi në vitet 200 pas Krishtit, ky ishte përsëri vazhdimi i jetës të një fici Albanoi që përmendte Omeri në viteve 1200. Pastaj zbulova që 1200 është vazhdimi i atyre njerëzve që bënin arin, sepse kur vete Hansi i Madh edhe i thot u do botohet këtë libër në vitin 1800 Albanian Student, e tha më lera ta mos të tje gjeologta si punë ime. Tje gjeologta, po të bie thaj një vend artaj që ka gjëra të arta, për ar, jo për ar tok buke, për ar. Kur e përkthen akademiku jonti, e përkthen në Armbajtës, ajo është vend ar me probleme të arta, me gjuhë të artë, me histori të artë, edhe i thot George von Hansi, që është më i madhi albanolog i Europës, dhe kur ato shtëpisë botuese i tha ti gjeolog, ta mos më merr do gjëra, si punojnë sot na thonë ndonjëherë, po ti thas që je historian, kur historia ka inxhinierët apo njerëzit që duan vendin mund ta bëjnë baras dhe më lart historinë me ata që mund ta njohin historinë ndoshta në mënyrë me karta dhe kronologjike, por nuk kanë dëshirë më vllai për të folur mirë për vendin e tyre. Kjo është një radhë. Tani nga ana tjetër ka diferencë mes një ligjërate patriotike dhe një ligjërate shkencore. Si do t'i lidhim këto ne tani? Prandaj quhet kuvend. Se para një mund ta quheni kongres. Për shembull, kur bëm neve para 2 vjetësh kongresin e menaxhimit të mbetërave urbane. Në fakt, duke qenë zoti Sazan, apo nuk jo me ta mora atë. Kur bëm kongres atë para 2 vjetësh menaxhimin e mbetërave urbane u quajt kongres, sepse gjithë ishin 100% profesionistë. Kongres ndërkombëtar. Kjo eksperiencë na dha të dim të bëjmë një kongres të tillë. Kjo është kuvend, jo pa qëllim. Se në kuvend ka drejt të mblidhen burrat e mençur, që kuvend do të thotë një log burrash. Për shkak sa e bukur është fjala log. Logi thon trungu që ulesh, logi thon shesh, logi thon logut nisë. Burrat të mençur të çdo fusha. Të mblidhen në këtë kuvend. Burrat të mençur. Janë në nivel akademik apo gjysmë akademik, janë profesionista, apo aman ke high class akademik, Apollon Baç, Mehmet Elezi, profesor Tonin Çobani, më i madh i gjigant, Primož Llak, pra gjyqtar, historian të nivel akademik, ndërtuar me persona që kanë një nivel të caktuar bardademi. Ja ku është zonja. Zonja që ka studiuar në Vjenë me 100 libra gjerman. Prapa ku zonja se ju drejtuat disa herë nuk e sheh publikun. Dakor, prapa, për të qartësuar publikun. Do që të formatohet. Pra, këta historianë në nivel akademik me nivel studiusi që janë të panumër studiusi ku janë lënë në hije. Edhe ai e ka brend që është moshë 70 vjeçë dhe nuk është përfillur asnjëherë. Pa ai të bie ti Petrit Belliuti, historian arkeolog, të bie se si varet në Berat, lexojnë shqip, por ne na shtën që gjuha ilirishte nuk shkruhet. Por ne na shtën që fjala A vjen nga hani persisht akademiku. Po si thua di A ku Aja është fjala më nga A vjen fjala Apet, nga A vjen Sahati, vjen Sahani nga Aja. Nuk janë gjetur shkrime të po pra, sigurisht që kanë sagrado, po më poti, urdhot. Ja ke këtu, prandaj e kam bërë. Atë ky thotë që në Fimia, lexoj që me kujdes, Fimia hynëron hare. Ke fjalën hynëron, ke fjalën hare, ke dhe fjalën Fimia. Dhe kur e merr Amerikan vllajti, se nga ata e kemi ne apo Amerikan. Jo, dakor. Po ne me gjallat ne nga ata kemi ata. Po merr Amerikani. Janë shkruar greke apo jo? Albanian true në mënyrë shqipe që është fals sot ai. Po si punë kësaj 100 artefakte kam unë libra dhe mjeti. Po çfarë jam unë? Jam thjesht një mbledh si Omeri, një studius i thjesht. Nuk kemi shumë kohë. Kemi shumë, si doni. A do të flitet aty? Ja dhe programi. Programi me 90 kumtes. A do të flitet aty dhe për problemet e gjuhës, për keqpërdorimin, për uazimet, për unifikimin? Sot kemi, nuk e di se sa fjalor, edhe nuk janë të pasqyruara njësoj tek njëri apo tek tjetri fjalët e gjuhës tonë. Sigurisht, ne e tham që në fillim që ne na shqetëson fakti që për këto 50 vjet që nga viti 1972, i cili u bë një kongres, i cili duhet vlerësuar në histori, se në fundit ishte një kongres i cili përcaktoi disa rregulla interesante,
për atë kohë, por që E 72-shit. gjua e 72-shit, por gjua është e gjallë. Gjua ka nevojë për ndryshim. Në këto 50 vjet sigurisht që ka ndryshuar Ka diçka në evoluar. gjuhë, ka evoluar. Ne vazhdojmë rrinë të bunkeri jonë dhe nuk themi asgjë. Për çfarë duhet kjo, për çfarë duhet kjo? Për ca llafe që i kemi thënë i mbrojmë ata deri në fund pa logjik. Prandaj, ky kuvend s'bën një tjetër vetëm se gjallëron këtë marrëdhënie. Konkretisht, ne kemi një gjuhë standarde, që është gjua toske, që është shumë interesante, shumë e bukur, pa diskutim. Edhe mirë është që e kemi pak të unifikuar, por e kemi të papasuruar. Kemi 50 vjet nuk pasurojmë asgjë. Na thon studius të huaj, domethënë që e kemi shumë vështirë për të bërë lidhjen e historisë së vjetër homerike apo gjë tjetër, sepse nuk e njohin gjuhën greke, se e kanë të pa deklaruar. Edhe në fakt për gjuhën greke flasin shumë, por unë nuk jam shkencëtar, sepse unë jam hulumtues, jam organizues, jam çik më pragmatik në këtë, vetëm të organizojmë, të ngjallim adetarizmin dhe nuk kam qëllim. Domthonë, sigurisht zotërinë që kemi Jeni të përgatitur që kjo gjë mund të ngjallë debat, apo jo? Mund të ngjallë debat. Jeni të përgatitur për këtë? Do ngjalli debatet i kemi filluar biles, pak a shumë, se jemi mbledhur her pas here në tavolina trumullakta edhe kemi shkëmbyer mendimet, por ne jemi të parimi që të respektojmë mendimin e secilit. Le të flasin të gjithë ato që mendojnë, edhe ata që s'mendojnë si ne. Dhe rëndësi ka që ne besojmë se më të zotët do fitojnë, dhe ne besojmë se jemi më të zotët. Vetëm një shprehje, dy ambasadorë, një zonja Mariza Linor në vitën 97 kur i thot këtyre politikanëve tanë, ç'a keni dha, që argavidheni dha. Ju jeni kompta që vini nga thellësitë e mijëvjeçare, nga abisalet dhe jeni krenardë. Kjo është e para dhe e dyta, ambasadorja franceze po na do vide, ku thot, më bini tha ato 41 fjalë të shqipes gegnishe të humbur, që ta ndjej tishtën tha. Mi bini tha, mi gjeni tha, se më duan ato 41 fjalë tha, që i ka vetëm kanuni dhe vetëm tishta dhe ndoshta vetëm Mehmet Elezi apo ndonjë tjetër, ku të cilët ndonjëherë themi që shumë mirë që gjua që u vu, se shatë mënë që janë të pjesës së Shqipërisë epërme. Le të vihet gjua toske gjysmëtare tha se gegnisha nuk shbehet kur. Po kjo është e parimi, edhe në 1908 në Manastir, po është një parim tjetër i madh në 1908. E kuptoni dodjuve pse ata me gjithse erdhën 50 variante me shkronja arabe, edhe nga ata dhe daja i gjyshit tim Sami Frashi, por i shkronjat arabe dhe turke për alfabeti. Nëse intuita këta 14 Dremjet apo Pishta apo Vasopashën i qoj, intuita i qoj ke fjalori latin. Sepse në gjeografinë e sotme në Italiti, kur vete djali shqiptar, tha jam i lumtur, ka shtatë. Po pse jetaj? Sepse lexova në gjeografi që gjua italiane tha e vjen nga gjua latine, tha gjua latine vjen nga gjua etuske, e cila është motre vlla me gjuhën ilire. E ka libri sot në gjeografinë e Italisë klasë 7. Pra, këto gjëra kur tjerë ti thonë, kur thot ai Kosova, ky më parli Kuradi, por çka keni ju që keni frikë të shprehni që jeni trashëguesit e denjtë të ilirëve? Çka keni ne themi pa merak. Por çka kemi bërë? Që në këtë kuvend vijnë disa nga Podujevati, disa nga Gjakova, disa nga Prishtina, disa nga Kosova, nga Shkupiti, të konsultuar me enciklopeditë kroate dhe serbo-kroate, edhe ata janë mjeshtra ti. Ata kur të referojnë ti vetëm duhet mbash shënime, edhe ti gazetara që po qesh, edhe ti, edhe akademiku jonë. Edhe akademiku jonë, duhet vitë mbash shënime ti. Kur të flasi me çmi ganiu ti, duhet mbaj shënime. Zoti Guri, nuk kemi më kohë. Faleminderit shumë që ishit në studio. Faleminderit shumë dhe sinqerisht urime për këtë iniciativë dhe ndërmarrje. Faleminderit që ishit me ne. Mos harroni në datë 9 është kuvendi ndërkombëtar i albanologjisë. 9 deri në 11. Bile njeri që ri Kanada dhe Shqipëri, ke kohë i thashtë, janë 2 ditë plota i thashtë, ke kohë të vesh Kanada të vishat marrë pjesë. Faleminderit shumë që ishit me ne në studio. Faleminderit. Mirë, do shkojmë në publicitet dhe pastaj do t'jeni në shoqërinë e rubrikës Sport News. Me NGB bëm shikim të këndshëm.